në kuadër të 71 vjetorit të fitores të koalicionit ndërkombëtar kundër nazifashizmit. Presidenti i vendit Bujar Nishani organizoi një ceremoni kushtuar kontributit të popullsisë çame në luftën e dytë botërore. Nishani në fjalën e tij vlerësoi kontributin e pjesëmarrësve në ushtrinë nacional çlirimtare. Përfundimi i luftës së dytë botërore në favor të koalicionit të madh antifashist, ku shqiptarët kishin vendin dhe kontributet e tyre, edhe shqiptarët e çamerisë kanë nderin që të krenohen për këtë investim në shërbim të lirisë dhe demokracisë dhe të respektimit të drejtave si ato të hebrejve pas kësaj lufte botërore. Për kreun e shtetit, pjesëmarrja e çamëve në luftën kundër nazizmit është një qartë se ata nuk kanë qenë bashkëpunëtor me ushtrinë gjermane. Çamët nuk ishin bashkëpunëtor me fashistët dhe as me nazistët. Ata nuk u bën kur pjesë masakrave që fashizmi dhe nazizmi bërin çamëri. Në aktivitetin organizuar nga presidenti Nishani, të pranishëm ishin në kryetari kuvendit njëkohësisht kryetari i PD-s Shpëtim Idrizi, drejtues dhe antar të shoqërisë Çamëria, familjar të internuarve nga Çamëria në kampet e përqendrimit të shfarosjes në mas, si dhe historian, studiues dhe publicist.